Përshëndetje gjithëve dhe mirë se vini në Our School Podcast. Vitin e shkuar, podcasti Gjimnazit Naim Frashë nisi si një iniciativë që ne po e merrnim për nxjerr gjithmonë në pas zërin e nxënësve të shkollës dhe çka ata kanë për dhënë apo për të thënë për veten e tyre. Është një kënaqësi që sërish e kemi nisur dhe po e kthejmë në një formë traditë kulturën e podcastit. Unë jam Enxhi Kamxhiu dhe jam mirënjohëse që të jemi bashkë për të prezantuar episodin e parë të Our School Podcast. Përshëndetje, unë jam Henri Leshi, prezantuesi tjetër i këtij episodi dhe uroj që edhe këtë vit të mund ta transferojmë podcastin tonë në zërin e përbashkët të gjithëve. Ky është episodi ynë i parë i vitit shkollor dhe ne jemi të emocionuar të fillojmë sezonin e dytë me disa zëra të freskët, perspektiva të reja dhe shumë energji të reja. Për ata që na ndjekin për herë të parë, ky podcast i kushtohet eksplorimit të përvojës së nxënësve në shkollën e mesme Naim Frashë. Ne jemi gjithmonë të lumtur t'ju përcjellim histori, njohuri dhe diskutime për atë që i bën nxënësit tanë dhe rrjedhimisht shkollën tonë vërtet veçantë. Siç e dimë të gjithë, fillimi i një viti të ri shkollor sjell prurje të reja, mundësi më të ndritura dhe shumë emocione. Ndaj episodin e parë të këtij podcasti do donim t'ia përkushtonim pikërisht nxënësve të rinj që janë bashkuar Naim Frashërit për çëmse ostre atyre dijes, le të themi. Sot me ne do të bashkohen dy nxënëse, Kristel Shyti dhe Xhulia Koçi, të cilat sapo kanë nisur rrugtimin e tyre te Naim Frashëri, si nxënëse të transferuara që na janë bashkuar së fundmi. Mirë se vini, ne jemi të lumtur që ju kemi në episodin e parë të këtij viti shkollor. Faleminderit për ftesën. Është një kënaqësi. Do doja që këtë bashkëbisedim ta nisja duke u pyetur se si ka qenë për ju fillimi i vitit shkollor dhe si u zhdukur java e parë e shkollës dhe le të themi ajo shija e parë e gjimnazit Naim Frashëri. Jam padyshim e emocionuar, por edhe pak nervoze. Kam dëgjuar shumë edhe para se të vija për cilësinë e arsimit dhe komunitetin e shkollës Naim Frashëri, dhe dua të them se ndjehem vërtet me fat që jam pjesë e tij. Besoj se flas dhe për Xhulian kur them se gjatë javës së parë jam ndier shumë mirë dhe shumë komode me gjithçka, me pjesën e mësimit, me mënyrën si zhvillohet ora, si na janë prezantuar lëndët apo dhe prezantimet që janë bërë për aktivitetet që zhvillohen gjatë gjithë vitit. Kjo është krejtësisht e vërtet. Mund të them se edhe për mua kjo ka qenë një nga përshtypjet e para për shkollën tonë gjatë vitit tim të parë këtu. Nga ana tjetër, ju jeni nxënës të transferuar te kjo shkollë, gjë që shton një perspektivë unike. Çfarë ju tërhoqi te Naim Frashëri dhe pse vendosët të bëheshit pjesë e tij? E po, kisha dëgjuar shumë për cilësinë e mësimdhënies këtu. Jo vetëm për këtë, por edhe për vetë mënyrën se si shkolla e qaset arsimit. Rezultatet e larta të nxënësve ndër vite e pasqyrojnë punën e madhe që bëhet në gjimnazin Naim Frashëri. Gjithashtu si përdorues i rrjeteve sociale, ashtu sikur është gjithsesi li prej nesh, kam parë punën e vazhdueshme që bëhet në shkollë. Kam vënë re se kjo shkollë nuk ka vetëm mësim, por ka edhe aktivitete që zhvillojnë nxënësit në fusha të ndryshme. Unë personalisht, për qenë sinqert, di të them se ka qenë një dëshirë ime që nga viti i parë të isha këtu, por fatkeqësisht për mua pengesa ishte orari pasdites. Pas ndërtimit të godinës, kjo pengesë u shua dhe mund ta bashkohesha kësaj shkolle ku e shija vetëm për vitesh. Më bëhet vërtet qejfi për ty. Duke folur për ambientet, rekonstruksioni i shkollës ka qenë tetë fantastik, do thoja, dhe kjo është një mundësi e re shumë e mirë dhe për ne nxënësit e vjetër në thonjzat të kësaj shkolle. Cilat janë pritshmëritë tuaja apo synimet që i keni vendosur vetes për këtë vit, duke marrë parasysh faktin që gjimnazin Naim Frashëri do ta keni për ekran çdo mundësi që ju jepet? Deri tani isha shumë e emocionuar të njihesha me shokët e klasës dhe mësuesit. Mendoj se java e parë ka qenë më së tepërmi rreth përshtatjes, le të themi, por shpresoj që në vijim të përfshijem në disa aktivitete jashtëshkollore. Kam dëgjuar që Naim Frashëri ka shumë për të ofruar në aspektin e klubeve dhe ekipeve, kështu që mezi po e pres këtë. Mendoj se përfshirja herët mund të jetë një gjë shumë e mirë dhe një hap madhor drejt socializimit dhe përshtatjes për ju dyja. Ju e keni përjetuar atë pjesën e hyrjes në gjimnaz dhe normalisht gjitha ato eksperiencat e para. Nga perspektiva juaj, si ju duket tashmë shkolla dhe çfarë është diçka që ju që në javën e parë keni arritur të dalloni për gjimnazin Naim Frashëri? Unë do të thosha se theksim vi bashkëpunimin kërën me të vërtet. Ndjetë si kur studentët dhe mësuesit këtu punojnë së bashku si një ekip. Gjithashtu, gama e mundësive është më e gjerë, qoftë nga ana mësimore apo dhe nga pikpamja e aktiviteteve. Si që përmendi dhe Xhulia, këtu një përkushtim veçantë, marrin dhe klubet dhe ekipet e shkollës, ku nxënësit mund shpalosin talentet e tyre të veçanta. Një mjedis mjaft suportues.
është e qartë që të dyja keni disa përqëmëri të mëdha për këtë vit, duke parë përpara cilat janë synimet tuaja personale, si në aspektin akademik, ashtu edhe në atë shoqëror, gjatë kohës që do jeni pjesë të ndajm frashëri. Akademikisht dua të sfidoj veten dhe të mbaj nota të mira, por gjithashtu dua të eksploroj interesat e reja. Unë kam qenë gjithmonë kurioze për teatrin, kështu që po planifikoj të bëj audicion për klubin e teatrit të shkollës. Nga ana sociale, shpresoj që të ndërtoj miqësi të mira dhe të mësoj prej tyre. Shkolla e mesme është një kohë për të rritur, argëtuar dhe unë dua ta shfrytëzoj sa më shumë. Edhe unë dua të mbaj rezultatet e mia mësimore sa më lart, por gjithashtu shpresoj të bëhem pjesëtar në disa nga klubet këtu. Unë jam shumë e pasionuar pas shkencave, kështu që po mendoj të bashkohem apo edhe të filloj një klub robotike. Gjithashtu duhet të largohem nga zona ime rehatisë, ndoshta të bëj më shumë të folura në publik ose të ndihmoj në organizime të ndryshme në shkollë. Duket qartë që të dyja keni vizione të qarta për të ardhmen, gjë që është frymëzuese. Për ta mbyllur, çfarë këshillë do t'ju jepni nxënësve të rinj që mund të ndihen paksa nervoz për fillimin e vitit shkollor? Unë do sugjeroja që mos jeni shumë të ashpër me veten në fillim. Për shtatë kërkon kohë, dhe është në rregull të merrni gjërat hap pas hapi. Unë do t'i shtoja kësaj duke thënë mbani një mendje të hapur. Ndonjëherë gjërat që nuk i prisni mund të kthehen në pasionet tuaja më të mëdha. Ju falenderoj të dyjave që u bashkuat me ne sot. Jam e sigurt se fjalët tuaja do të rezonojnë me shumë nxënës të tjerë që po na dëgjojnë. Ju presim sërish në të ardhmen për të bërë biseda apo diskutime po kaq të këndshme. Faleminderit juve. Kënaqësia është jona. Dhe për dëgjuesit tan, faleminderit që ishit me ne. Ktu shënojmë edhe fundin e këtij episodi të parë. Ju falenderoj shumë që na ndoqët dhe ju uroj fat të gjithë me fillimin e vitit të ri shkollor. Së bashku do të shihemi në episodin e radhës. Deri atëherë, gjithë mirat.